tani thatë është një periudhë e shkurtër që të realizohet plani, domethënë ose së paku një pjesë më e madhe e shkrirjes së borxheve deri më 2 shtator. Çka do të bëhet deri atëherë? Do të intensifikohet aktiviteti, do të punohet pak më ngjeshur apo do të arrihet objektivi? Gjitha mundësit tona të komisionit do të jenë në funksion të asaj që të informohen dhe të ftojmë këta borxhlinjë në institucionet përkatëse, qofshin në përmes radiove lokale, në për pletushkave të ndryshme, në përmes të faturave të ndërmarjeve publike që do rikujtojnë këtë borxhi cili ka mbetë për periudën 2008 dhe 2009-2014, që të vinë e të bëjnë kontratat në këto institucione, do me thënë kjo periudhë do të jetë periudha në cilën edhe komisionet, mirë po edhe këto institucionet, do të jenë në një vlogë shumë më të madhë që kë listë jep rezultatet e veta. Krye gjëja ishte vetëm një herë si opcion i vetëm, mirë po më vonë u zgjerua kjo dhe tani ka përfitime plotësuese. Ligji dhe këto qashtje i decidive i thotë, në gjitha borxhin deri me 31.12.2008 falen me kusht që periudha 2009-2014 të paguhet kryexheja, aty falen, aty ku paguhet kryexheja falen interesi, kamatat dhe ndëshkimet. Mirë po në këtë rast neve kemi mundësin që të bëjmë edhe kontratat me obligues tonë, i cilat për persona fizik janë 3 vite, ndërsa për personat juridik janë 2 vite, që mund të bëhen me rata të cilat i kanë me marrëveshje me këta operatorë. Tani, në KEK, si që ndronë situata? Parashikimet për inkasime, do thot nga komplet falja borxhi cili trajtohet me këtë që është 362 milion, do thot pritet të inkasohen rreth 90 milion euro, afërsisht aty. Deri me tani jemi larg asaj shifre, mirë po presim një intensifikim dhe një interesim më të madh të qytetarëve në këta 2 muaj që kanë mbetur. Ne si korporat kemi filluar po gjithashtu vonë me implementimin e ligjit, kryesisht për shkak se korporata do thotë me privatizimin e kecit në majtë vitit 2013, po pak më specifike, ne kemi humbur kontaktin me konsumatorët fondorë të energjisë elektrike dhe kemi si agjent të autorizuar kecin për mbledhjet e borxheve dhe do thotë falja e borxheve për konsumatorët të cilat është dashtë të nëshkruajnë kontratë nuk ka filluar dhe i në prill, po të nëshfrytëzoj rastin të njoftoj edhe njerë që tani jemi në funksion dhe të gjithë konsumatorët të cilat dëshirojnë të përfitojnë nga falja borxheve mund të lajmërojnë në zyret regionale të kecit në 7 regionet të Kosovës. Tani, na kam betë deri në 2 shtator të punot, të intensifikot, të bëhet diçka që sa ma shumë përfitues, sepse nuk është i kënaqshëm interesimi i qytetarëve që të përfshirë në këtë problem. Dhe unë mendoj që kjo çështje ka pak për analizë tek ne. Të falen gjitha këto borxhe, të jemi neglizhent, të shkojmë në sportelet për katë që të bëjnë regullimin e gjendjes së tyre financiare, është pak për analizë. Mirë po unë thellë shpresoj që këta 2 muaj, qytetarë tonë, me ndihmën edhe këtyne takimeve që po i kemë përbashta, edhe në përmes informimeve që i kanë, dëvinë masovikisht dhe të regullojnë, të shfrytëzojnë këtë mirë këtë i ligji, se shtyrje pas 2 shtatorit nuk do të ketë.